por thasë që udhëzimin e kanë ushtruar vetë kryetari, si bie me kuptu, që kanë me pranu, peticionin e shtetarëve. Kjo kanë arsye, për shkak se unë e kom qef pak më ka shumë mbamendin me dhe zona, kur politikanët ja sillojnë, kom qef i thirë, ja ki sillu. Se kur ja ki hus, me a mjani sajrë, ja ki në usi politikanët, du të mi thirë për zonat, ka 20 vetë në studio. E para, du të thotë, po dela që kom thonë që kanë mirëzu, vetë qeveria kryetarë të komunave dhe kanë mirëzu për mes sërbëve. Në dy aspektet është e papranueshme. Dhe ministrin, unë më thonë që ai mundet me fol për dokën që s'merë vesh legislacion, dhe më thonë që qashtu është, që kryetarët e komunave nuk bojnë udhëzime administrative. A se kanë atë kompetencë, udhëzimet administrative... Kushtetuta e parashe, thonë që kushtetuta parashe, e lerë mundësin e peticion 20% të zgjedhësve. Jo, jo, kushtetuta parashe me bo ligj për referendumin. Dhe na ligj për referendumin nuk kemi. Dhe çdo hap që shkon ka referendumi, është antikushtetutës dere sa kushtetuta ka para po që për referendum duhet me pas ligj. Nuk e di saktë. Po e di si zotit shpendameti kanë dashur me abot njëjtën atë kohë kur dulpi vendosjes se nuk e kishte. Po s'kan mujt më e bë. Po s'kan mujt më e bë. Se është i ligji për veç qeverisë lokale, edhe është kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe ligji i zgjedhjes që rregullon këtë çështje. Kryetarët e komunave marrin mandatin e plotë dhe spundet me rrezu, kërkuar përveç nëse shkeli ligjin. Për ndryshe pse ty do ka tek nesër me iniciu çdo parti politike që i ka 20% në një komunë. Votave mundet me iniciu shkarkimin e kryetarit të komunës. Por 12 muaj nëse dështon tani 12 muaj nuk ka të drejtë. Pra ministri, tash mi thash kanë se kjo precedent, edhe na bota një paranarkie këtu. I fiton zgjedhjet çot nesër. Realisht, ajo që është ndërtuar ndër vite, stabilitetin qeverisën lokale, po rëndohet me këtë udhëzim administrativ. Për mi i shërby një marrëveshje cilën Kurti e ka bë në Bruksel dhe Nohë, edhe pastaj sërish rikthimin në Bruksel vitin e kaluar. Në fund vitit kaluar, që po duket që po shkohet drejt implementimit të asaj marrëveshje, domthonë në heshtje dhe rikthimin prapë të atyre që kanë qenë në pozita udhëheqëse në komunat veriore. Nëse, a kam thënë këtu edhe që kjo ka ndodhur dhe po ndodh, dhe nëse tani kryetarët e komunave, në këtë rast edhe për lëvizjet e themi që kam thënë që nuk besoj. Po, ke thënë shënjën lëvizjen e themin, nuk kam i dal probleme edhe nuk mund me shkarku lëvizjen e themin.